Njoftimi që vije nga policia bën të ditur se dy persona janë arrestuar nga policia në Tiranë aty dyshor për gjujtje me armë me qëllim të friksimit të fqinjeve. Janë arrestuar dy të dyshuarit pasi që në të njëjtit me qëllim të friksimit të fqinjit të tyre viktimës kanë shtënë me armë zjarrin në ajër, kështu njofton policia e Kosovës. Në vendin e ngjarjes është konfiskuar një armë zjarri gjysmë automatike, 15 fishek dhe 4 gzhoja të kalibrit 7.62 mm. Me vendim të prokurorit të dyshuarit janë dërguar në mbajtje të paraburgimit, ndërkësh lajmi tjetër bën të ditur se në fshatin Zhur të Prizrenit ka ndodhur një vjedhje e rëndë në një shtëpi. Policia e Kosovës njofton se dy persona në këtë shtëpi kanë vjedhur sasiare në vlerë rreth 4800 euro. Janë arrestuar dy të dyshuar pas të njëjtë dyshohet se me forcë kanë deportuar në shtëpinë e viktimës dhe kanë vjedhur sasinë në vlerë për 4800 euro. Kështu njofton policia e Kosovës dhe me vendim të prokurorit të dyshuarit pas intervistimit janë dërguar në mbajtje të paraburgimit.